Union Flamur Scholen nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim sim online në matematikë. Kemi ditën 7 prill, ditën e mërkurit, datën 7 prill. Dhe jem të ligjet logaritmike. Kemi detyrën y barra z logaritmi nga logaritmi me bazën 3 nga zeni herë z në fuqinë e tretë. Hapi parë, interpretimi. Logaritmi me bazë 3 nga një vlerë këtu z në fuqinë 3. Çka do me thonë kjo? Apo thëjmë z është z në herë z. Çka do me thonë kjo? Kjo do me thonë? Në cilën fuqinë do të me futë treshën për me në rezultu në z në fuqinë e tretë. Ma? A, është diçka tjetër nëse kemi logaritmi bazë 3 dhe shkruajmë këtu nga 3 në fuqinë z në herë z dë. Në këtë rast të shkruajmë thjesht. A, pyetja është në këtë rast 3 në cilën fuqi? Do të me qenë, a, këtu, 3 në fuqinë y rezulton në 3 në fuqinë z në herë z dë. Në këtë rast, y është thjesht z në herë z dë dhe me kaq e krymë detyrën. Po tani nuk është këtu, a, apo? A, nësë të thëjmë z në herë z dë është thjesht z, shkëmë këtu 3 në fuqinë z dhe përgjigja komposhtë është z. Po këtu nuk e kem 3 në fuqin y barazi 3 në fuqin z, po 3 në fuqin y barazi dhe një të kundrët e në z në fuqin 3. Dhe, a, përvoj pak me thjesht zuket e. Shkojmë të ligjit logaritmike dhe e kërkojmë një ligjit cilin a thjeshtëson këtë. Ne kemë të ligjit tret, x njo në fuqin x2. Ne marim x2 shën para logaritmet, po, para logaritmet këto, dhe e thjeshtësojmë, e shkrym. Y, a, këto, e kemë përdojrë ligjin e tret, marim 3 shën për para, herë logaritme me bas 3, nga z në herë z2. Pastaj, a ekziston në tjetër legjë cili na thjeshtëson këtë term këtu z në herë z2? Po, është ligji i parë, konalt. Dhe shkrym. 3 herë. Ja, këtu po e përdorim tani ligjin e parë. Klapa logaritmi me bazë 3 nga z në plus logaritmi me bazë 3 nga z. Apo, ha, për mësë me posë dyjër njëtët klapa, shkrim të tjera klapa. Aha. A mundu me thjesht zuket, po. 3 herë logaritmi me bas 3 nga zeni plus 3 herë logaritmi me bas 3 nga z2. Kjo është përgjigja jo kaq. E kemë thjesht su termin, sepse tani nëse kemë a po thëjmë zeni është zeni është një konstant, a, konst një konstante për shambull konstante në cëfarë qëfar bazë kemë bazën 3 po du me marë konstante nështë 7 në është zeni është një konstant. Zeni është një konstant dhe është 27. E zavendësojmë zeni ishën në altë të 27. Nga e shkru këtë. 3 herë logaritme 3 nga 27 plus 3 herë, a këtu është, kjo, me ka që përfundon, tani kjo është thjesht shtes. Nga zedë.
term këto, çka do me thonë kjo? Kjo do me thonë, 3 në cilën fuqi këto, rezulton në 27. 3 në 4 orë është 9. Herë 3, 27. 3 në fuqin e 3, ha? 3 herë 3 herë 3. 9 herë 3, 27. Mirë. E pra përgjigja është këto. 3. Dhe i kemi këto. 3 herë, ha? Këto zgjidhen 3. Plus 3 herë e logaritme 3 nga z a d. Kërë i shkrujmë këto se 9 plus 3 herë logaritme e bos 3 nga z d. Tani mundë me marë a për mundë këto me shkru me nxerë një tabel a mundë me dhe zenisht me lanë ashtu dhe me thonë nëse z1 e ka këtë vlerë, z2 e këtë vlerë, sa është ypsiloni, ja? Nëse z1 është 27 dhe z2 është 9. Ja, po tani e largova një element, sepse vendosa që z1 është konstant. Gjdo e 27. Ja, në këtë rast kontrollojmë vetëm z2. Së 7 konstant zeni. Dhe përthëm zë 2 që është një herë është. Është një. Një herë është 9. Një herë. Së 7, cëla vlerë tjetër. Së 7 herë 9, sa është. Apo i marrë dhe vlera fixe, 243. Apo marrëm dhe vlerën 100. Dhe 243. Ja, nëse z2 është 1, e kemë këto 9 plus 3 e logaritmi bos 3 nga 1. 3 në cilën fuqi është 1, 3 në fuqin 0. Me tjera fjallë, e kemë këto 9 plus 3 e 0. E kjo është 0, apo thjeshtë është 9. Ypsiloni bara z 9. Nëse z2 është 9, kemë ekuacionin 9 plus 3 herë logaritmi me bas 3 nga 9, i bjen. Në cilën fuqi duhet me funa 3-shin për me rezultu në 9, 3 në 4 orë, 9. 3 në 4 orë. Në do më thonë, logaritmi me bas 3 nga 9 është 2. Dhe shrujmë 9 plus 3 herë 2. Me tjera fjallë, 9 plus 6 është 15. Vazhdojmë me 27. Sa është logaritmi në bas 3 nga 27? Është 3. 3. Pse se 3 në fëqin 3 është 27. 9 plus 3 e 3. 9 plus 9, 18. Shumë 18. Po e shumë. Këtu pëdari, në z2 në përshme për njëshit në 9, po këtu në ypsilon vetëm për njëshit në 15, po staj për njëshit në 27, po këtu vetëm për 15 në 18. Ta. Mirë, shkojmë të 243 dhe në fund e morëm 100. Sepse për 100 duhet kalkulatori. 243. Në cilën fëqit duhet me fut në 3 për me rezultu në 243. A, në fëqin 4. Për me nuk e di, po, a, 9 në fëqin 4 është. Jo, gabim është 3 në fëqin 4. 3 në fëqin e 4 të është 8 dhe të nehe, dhe kjo është gabim është. Qenë ka 3 në fëqin e 5 është, a? Po, 243. Dhe në 3 në fëqin e 5, kjo rezultën e 5, e këto 3 e 5, 9 plus 3 e 5, është 9 plus 5 më 10, a, në 4. Kështë kemë njësë të katër. Pra të telë të njështë e këshën pas. Po e futu e këtu telë të njështë, telë të njështë e këshën pas këtu katër. Kona e telë të një, katër, 3 e 4, 12, 12 plus 9 njështë të një.
Do më ndjerë dhe në qinsh. Logaritmi më bostre nga në qinsa është. Nga të atë një shqe po më është 4, 3 në fuqin 4 është të atë një, pra du më qenë pak ma shumë se 4. Logaritmi me bos 3 nga 100 është pak më shumë se 4. 4.19. E pra, 9 plus 3 herë 4.19. 18.06549. Kjo rezulton në 9 plus 12.575. 4.965. Dhe nëse shkrujmë 0 këtë shumën, me dhe 21.575. 4.965. 21.575. Zërëm tabelin.